Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Kini kujdes çfarë hani, ja si të dalloni ushqimet me hormone një herë mirë. Tregtimi i ushqimeve me përmbajtje hormonësh duket se është i pakontrolluar. Ndaj, në vijim gjeni një listë me të gjitha mënyrat si mund të dallojmë nëse perimet dhe frutat nuk janë organike. Pamja, nëse produktet janë të rritura në mënyrë organike dhe naturale, nuk janë njësoj. Pra, është e pamundur që të gjitha fruta dhe perimet të kenë të njëjtën ngjyrë dhe madhësi. Duhet të jeni të vëmendshëm gjithashtu për të dalluar nëse perimet janë si të deformuara. Ka ngropsa, bishta ose pika të verdha. Madhësia. Përgjithsisht perimet nuk rriten në përmasa gjigande. Vite më parë, luleshtrydhet, patatet, karotat e të tjerë ishin në madhësi shumë herë më të vogla se produktet që shiten sot në treg. Gatimi. Produktet organike gatuhen më shpejt dhe qëndrojnë të freskëta më gjatë. Shija. Sa do të shëndetshme të duken, këto prodhime nuk kanë shijen e tyre naturale, ose nuk kanë shije fare. Tregtimi. Nëse frutat apo perimet shiten jashtë sezonit të tyre, atëherë me shumë mundësi janë të prodhuara përmes përdorimit të hormoneve. Për këtë arsye, ekspertët rekomandojnë përdorimin në sasi më të vogla të produkteve që nuk janë të sezonit. Në këtë mënyrë do të ushqeheni më shëndetshëm, duke shmangur ushqimet me hormone, të cilat janë vërtet shumë të dëmshme.